Familja Jashari ka bo një. Ato që e ka bo familja Jashari, besom, po e thom sinqerisht. Neve me na u rreziku një fëmi në familje, na ishim dorëzu. Atë janë epik, është familje e rëndësishme botnore. E gjynosh na mos me shku aty edhe mos me respektu. Edhe mos me nis këtë cikël emisioni. Absolutisht, do më thonë, ishte Prekazi. Kush pas Prekazit? A, Prekazit mas e vinë disa fshatna tepër të bukra të rrethinës Prizrenit. Kemi të Ferizajt, kemi të Mitrovicës, kemi ka Gjilani, do më thonë, kemi mi prek se cilën. Po koha është e shkurt, cikli nuk do të gjatë shumë. Po i zgjedhim më të bukrat njëherë, mas të vazhdojmë edhe hapëm. Po, absolutisht. Po vazhdon qeveria me ciklin e tynes, po vazhdon ti me. Ai qeveria. Jo, qeveria ka një në pauzë, po më duket. Qeveria plus, do më thonë, mundesh me folë çka dush më zemra po. Kështu që edhe ti vazhdon ciklin, pse jo Driton? Se ka po fol Dritoni, po më kujtohet, na nuk kemi shumë diferencë as në moshë, as në karrierë, po mu po më kujtohet zani.